مش Let's tour. Ky është një stacion me rëndësi në rrugëtimin e partisë sonë. Jo thjesht sepse sot do të zgjedhim përfaqësuesit e familjes sonë të madhe politike në Asamblenë Kombëtare, prej cilës në fillim të sezonit të ardhshëm politik e parlamentar do të dalin edhe kryesia dhe sekretariati i ri ekzekutiv i Partisë Socialiste. As sepse sot nis praktikisht mbjellja e fushës fitores që do të korrim pranverën e ardhshme me një punë të gjithanshme në gjithë Shqipërinë, me gjithë shqiptarët, për gjithë shqiptarët. Por sepse sot nis natyrshëm edhe projekti i Partisë Socialiste 2030, për cilin një gjenerat tjetër nga ata që janë aty në qëndër, në radhë dhe udhëheqës partisë, duhet marë crescendo, hap pas hapi më shumë pjesë, më shumë peshë, më shumë përgjegjësi mbi shpatullën. Është kjo kohë e durë për të nisur një tjetër investim të ri për kapitalin njerëzor të Partisë Socialiste dhe për të punuar me një ambicie të re, të madhe, paralelisht, jo vetëm për Shqipërinë 2030, po edhe për Partinë Socialiste 2030. Por, duhet të ndalim një moment për të përshëndetur dhe falenderuar edhe në emrin tuaj dhe të çdo antari e antareje të familjes sonë progresiste, Lindita Nikollën. Lindita shërbeu sekretare kuvendit Shqipërisë në 3 vjet jo të leta të jetës parlamentare të vendit. Bëri më të mirën e saj, si gjithmonë, qysh ditën e parë të shërbimit publik, si mësuese, drejtore e gjimnazit Sinan Tafaj, kryetare e njësisë bashkiake nr. 3, ministre e arsimit dhe deputete e kuvendit Shqipërisë. Me modestinë e një mësuese të përkushtuar dhe seriozitetin e një njeriu që në çdo kohë dhe në çdo pozicion e ka vënë unin e vetë në shërbim të komunitetit tonë politik, Lindita është një shembull kuptim plot i si duhet të jetë. Në çdo rrethan dhe vështirësi, individi i zgjedhur nga ky komunitet në çdo hap dhe në çdo nivel përfaqësimi. Faleminderit Lindita për forcën e shembullit që ti je. Konflikti brutal politik që na ka shoqëruar fatkeqësisht përgjatë gjithë qeverisës sonë e ka kthyer Parlamentin Shqiptar në shembëtyrën më çedukuese dhe më acaruese për nervat e njerëzve të zakonshëm të këtij vendi dhe për çdo që politikën e sheh si një mundësi